Gjatë takimit me presidentin Meta, u njohëm me prova tron ditëse të asaj që e kemi ditur dhe thënë dhe më përpara, të ndërhyrjes flagrante të kryeministit vendit në procesin e reformës zgjedhore dhe konkretisht në procesin e emërimit të gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Këto prova dhe fakte tronditëse vërtetojnë se qëllimi vetëm i këtij kryeministi dhe kësaj qeverie është jo zbatimi i reformës në drejtësi, por kapja e institucioneve drejtësisë dhe në veçanti kapja e gjykatës kushtetuese. Partia Demokratike dhe aleatët tanë kanë konsideruar prej fillimit këtë një grusht kushtetues, por për tek kësaj edhe një provë më shumë se me këtë që rrezikuar drejtësia e pavarur që nuk mbron, po ndëshkon politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin, mbetet një iluzion. E kemi parë këtë në rastin e Sajmir Tahirit, e kemi parë në rastin e hetimeve të ndaluara dhe të sabotuara për manipulimin zgjedhor në ndosjen 184 dhe ndosjen 339, e kemi parë në rastin e varrosjes së aferave të tmerrshme korruptive të kësaj qeverie. Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar qëndrojnë për një reformë drejtësie sipas kushtetutës. Ne kërkojmë vënien në funksionim sa më shpejt të gjykatës kushtetuese, të gjykatës së lartë, të SPAK-ut dhe BKH-s sipas kushtetutës dhe jo sipas planeve, ankthëve dhe problemeve korruptive të qeverisës aktuale. Çështja e dytë që kemi diskutuar është domosdoshmëria për zgjidhjen e krizës politike. Prej më shumë se 3 muajsh, kjo detyrë është shtruar edhe nga institucionet ndërkombëtare, në veçanti nga fuqia më e madhe europiane, Gjermania, përmes mocionit të përbashkët të Bundestagut, është shtruar po kështu edhe nga partnerët tanë strategjik. Prej më shumë se 2 muajsh opozita ka shprehur gatishmërinë e saj për të kontribuar përmes një dialogu transparent për një reformë zgjedhore dhe zbatimin e kësaj reforme siç e kërkon Bundestagu. Prej më shumë se 4 muajsh Edi Rama ka refuzuar dialogun dhe ndërmjetësimin ndërkombëtar të ofruar të paktën në 4 raste nga institucione ndërkombëtare në një tentativë për të mbuluar krizën e thellë politike ku ndodhet vendi. Shtyrja e fatit të Komisionit të Reformës Zgjedhore është një tjetër përpjekje për t'i hedhur hi syve shqiptarëve dhe faktorit ndërkombëtar. Opozita e Bashkuar as nuk ka kërkuar, as nuk kërkon dhe as nuk mbështet shtyrjen për kalendat greke të reformës zgjedhore. Javën e ardhshme, Opozita e Bashkuar do të konkretizoj produktin e saj, që është dokumenti strategjik për reformën zgjedhore, në amendamente përkatëse në të gjitha ligjet për ndërhyrjet e nevojshme në këto ligje, pra propozimin e plot për reformën zgjedhore, ndërkohë që nga ana tjetër kemi patur vetëm refuzim të dialogut, kushtëzim të dialogut dhe sabotim të reformës zgjedhore. Ky është një film i parë i stërparë. Qeveria vepron në kundërshtim me interesin e shqiptarëve dhe pastaj përpiqet të ta hedhë fajin opozitës. Ne nuk mund ta pranojmë këtë. Për opozitën, propozimet do të jenë gati jo më vonë se sa fillimi i dhjetorit. Për opozitën dhe për shqiptarët nuk ka dhe nuk mund të ketë asnjë alibi për të vonuar zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe zgjedhjet vendore kushtetuese në të njëjtën ditë si rrugdalja e vetme nga kriza. Nuk i mungon Shqipërisë dhe shqiptarëve asgjë krahasuar me Maqedoninë e Veriut, e cila u viktimizua për shkak të dështimit të Edi Ramës me negociatat dhe prapë se prapë, leadershipi politik atje mori përgjegjësitë që i takojnë, vendi shkon drejt zgjedhjeve parlamentare me një qeveri kujdestare për të garantuar ndaj dhe ne do të vazhdojmë të insistojmë në këtë kërkesë të pandryshueshme të opozitës dhe do të marrim të gjitha hapat e nevojshme si opozitë, duke u bërë thirrje edhe qytetarëve shqiptar, të cilët janë në shumicë numerike për zgjedhjet parakoshme parlamentare, për zgjidhjen e kësaj krize që po shkatron ekonominë e vendit, po shkatron shpresën e shqiptarëve, për të marrë pastaj të gjithë bashku të gjithë hapat e nevojshme që i takojnë një shoqëri e civilizuar,
qofse përballet me qeveri autokrate të paligjshme që pengon shprehjen e vullnetit të popullit përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ju faleminderit.